Arrestohet në Greqi Jorgo Leku, i akuzuar nga prokuroria si autori dy vrasjeve në Elbasan. Personi i shumë kërkuar është arrestuar me qëllim ekstradimi drejt vendit ton pasi më datën 15 gusht 2012 në lagjen Shlirimi Elbasan në bashkëpunim me persona të tjerë. Ka vrarë me Ramzjari Gentian Beqirin i cili ishte me mas sigurie arrest shtëpie dhe të atin e tij Nezir Beqirin. 41 vjeçari lindur në Elbasan por me banim në Gjirokastër, njihet dhe me emrat të tjerë si Olsi Leka, Gjorgjo Lekou, Jorgo Lekou. Ai akuzohet dhe si një nga tre autorët e vrasjes së Kolçapjas, ngjarje ndodhur në dhjetor të vitit 2005 në lokal Univers në Elbasan. Policia e shtetit bën me dije se prangosja e tij u bë si rezultati i bashkëpunimit mes Interpol Tiranës dhe Interpol Athinës, mbi vendodhjen e mundshme të një personi të kërkuar për vrasje të dy fisht. Sipas policisë, Jorgo Leku ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e shkallës së parë në Elbasan, më datën 12 qershor të këtij viti ka caktuar mas sigurie arrest me burg për kryerjen e veprave penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese kundër dy ose më shumë personave e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje.